Në gjithë se kisha kërkuar një mirëkuptim që deri në 14 maj t'ia lënim gjithë mediat vetëm konkurrentëve për zgjedhjet e pushtetit vendor. Por kur ndodhin fenomene të kësaj natyre, vlen sigurisht t'i sqarojmë publikun që na ndjek se pse ndodh diçka e tillë. Dhe është e vërtet sepse për masa e fuqizimit të monedës kontante dhe zbecimit të euros është në nivele të papara gjatë viteve të fundit. Kushti këmbimit është njësoj si çmimi, pra çfarë çmimi ka moneda jonë kombëtare në raport me monedat e tjera. Dhe si do çmim ne shikojmë ofertët, hyrjen e euros edhe kërkesën, daljen. Ajo që vlerësohet edhe nga analistët, po dhe nga qendrore dhe Ministria Financës, është që ka tre burime që mendohet se ka të hyra më të mëdha se periuda më parshme. E para është turizmi, e dyta remitenca dhe e treta tarlët nga investimet e huaja direkte. Shifra këto që duhen qartësuar më mirë nga institucionin përkatëse për të krijuar besueshmërinë që ajo që po ndodh është diçka që konsiderohet normale, në qoftë se këta tregus janë real dhe në qoftë se këta tregus do të veprojnë për një kohë të gjatë. Sepse fuqizimi i monedës kombëtare ndodh vetëm kur fuqizohet ekonomia në tërësi, kur ajo bëhet më konkurruese, kur dalin më pak para për të importuar dhe hyn më shumë para nga eksporti. Shqipëria ka akoma një deficit tregtar. Pyetja që shtrohet shpesh pse nuk po ndryhim Banka e Shqipërisë dhe ne duhet ta qartësojmë që Banka e Shqipërisë, si çdo institucion tjetër qendror i politika monetare, është e interesuar për monedën kombëtare. Jo për euro. Ky zhvill jo për euro, për kursin e këmbimit, bankat qendrore ndryhin vetëm atëherë kur ky zhvillim i madh godet objektivin e bankës qendrore që është ruajtja e vlerës së parave, pagat, pensioneve, duke mbajtur një inflacion të ulët. Momenti i dytë që duhet sigurohet është kush fiton dhe kush humbet në këtë rast nga ky forcim i monedës kombëtare, qoftë edhe i përkohshëm. Sigurisht që të parat përfitojnë ata që i kanë detyrimet në euro, sepse i duhet më pak, dhe të ardhurat i kanë në lek, sepse i duhet më pak lek për të bler shumë në euro që mund të duhet për të shlyer kredin, për shpenzime mjekësore, për shpenzime të arsimit. Nga forcimi monedës kombëtare dhe vlerësimi i euros përfiton dhe qeveria shqiptare, sepse ne kemi një pjesë të madhe të borxhit jashtëm në euro. Banka qendrore para 2-3 vitesh me këshillën e Fondit Monetar Ndërkombëtar filloi një fushat ose një strategji për uljen e varësisë nga euro, deaurizimi, por ne edhe në atë kohë ishim skeptik, sepse partnerët tanë tregtar me cilët ne operojmë në importe, në eksporte, në investimet tuaja direkte, apo burime nga bimë pjesa me madhe remitanca, janë vënde që përdorin euro. Kështu që ishe shumë e vështirë, aq më tepër dhe një pjesë aktivitetit tregtar në Shqipëri në kundërshtim me ligjin, kryet me euro. Pra më shumë dëgjojmë për shqitje, pallatesh, pasuritë patundshme, makina shërbimeve të tjera, të cilat gjithmonë kuotohen më shumë në euro. E kuptoj, po. Ata që kanë humbur, po. Po kjo gjithsesi indikon, reflektohet, se me që e përmendët pak më parë edhe Bankën e Shqipërisë dhe interesat që ajo ka për lekun dhe jo për euro në këtë rast, janë eksportuesit për shembull që ndikohen drejt për së drejti nga ndryshimet që pëson euro, sa i përket këmbimit valutor. Dhe eksportuesit ditën e sotme i ka dërguar një letër guvernatorit të Bankës së Shqipërisë, po edhe ministres së financave, ku i kërkojnë që të ndërhyjnë në treg për ta normalizuar situatën, pasi rënja e euros po i rrezikon kthimin e ekonomisë importuese si në vitet 1992 për shembull. Ju si mendoni, çfarë duhet bëjë qeveria, Banka e Shqipërisë gjithashtu në këto momente? Banka e Shqipërisë thashë ka të limituara mundësitë dhe ne nuk mund të erdhim bas për ta mbrojtur euron me politika të Bankës së Shqipërisë, sepse mund ta humbasim atë bas dhe pasaj do të jenë disa miliarda humbje që do të shkaktohen nga mungesa e logjikës ekonomike në mbrojtjen e euros nga Banka Qendrore. Thashë edhe njëherë që Banka Qendrore ka për detyrë monedën kombëtare dhe dyta ndërhyn në kurset e këmbimit, kur goditjet në kurset e këmbimit të rrezikojnë objektivin, mandatin që i ka dhënë parlamenti, që kanë ligjin e saj themeltar, që është mbrojtja e pagave të ardhurave dhe çdo burimi tjetër nga inflacioni i lartë. Dhe ka si target një nivel të caktuar inflacioni dhe mundohet të mbajë atë.
Në momentin që është vlerësimi i monedës apo forcimi i monedës godet këto objektiv, ajo ndërhyn në përmasa të kujdesshme. Njëkohësisht ndërhyjnë edhe për pagesat që ajo mund të ketë, blen ose shet, sipas detyrimeve që ajo ka në raportet me bankat e tjera. Ajo që do të teksoja që është shqetësuese, okay, për eksportuesit, por e kemi diskutuar dhe herë të tjera që ata duhen me analiza që bën Banka e Shqipërisë duhen paralajmëruar për rrezikun e luhatit të mëdha dhe bizneset e mëdha me eksperiencën e gjatë gati 25-30 vjeçare duhet i din periudat në të cilat luhatet monedha, sepse shpeshherë ka luhatje, dhe duhet i paraprin me qeveria mund t'i japë lehtësira të përkohshme në pagimin e detyrimeve që të mos i kryejnë në momentin që kursi i këmbimit është goditës për ta, mund të ketë shtrirje më në kohë të detyrimeve, mund të ketë lehtësim të modernizimit të aktiviteteve të tyre që të kenë më shumë të ardhurat që bazohen te produktiviteti. Ka një sër masash, nuk ka një element të caktuar dhe nuk mund ta bëjmë bankën qendrore përgjegjëse pse nuk ndryhen për të rikthyer në një nivel të arsyeshëm sipas eksportuesve tan, nivelin e euros. Ajo që është shqetësuese është që ne shikojmë edhe nga veprimet e përditshme që ka shumë tentativa për të futur para informale apo kriminale, dhe ky është një risk i madh. Ato nuk e kanë goditje më të madhe të kursit këmbimit, ato e kanë të sektorët të real të ekonomisë, ku sektori në gjithë analizat që bëhet në botë është sektori i pasurive të patundshme. Jo rastësisht çmimet e pasurive të patundshme në Shqipëri ja kanë çmime jashtëzakonisht të larta, të cilat krahasohen sot me kryeqytetet vendeve europiane që kanë të ardhur përfund disa herë më të mëdha se Shqipëria. Kjo rritje e çmimeve nuk është kryesisht për rritje të kostos, është kryesisht për rritje të kërkesës. Pra, kemi kërkesë ofertë dhe rritja kërkesës për të investuar në pasuritë e patundshme me çmime kaq të larta, patjetër që ka burime jashtë logjikës ekonomike. Nuk mund të jenë çmime të përballueshme nga ata që kanë të ardhur nga pagat e tyre të çdo niveli, nuk mund të jenë rritje kërkesës nga rritja kredisë, sepse Banka Qendrore ka të shtrënguar politikën e dhënies së kredisë, por duket se burime informale dhe pse jo edhe kriminale duket se gjejnë vend në hapësira në këtë sektor real të ekonomisë. Nuk është era e parë në fakt që pëson euro këtë rënje, ose këto ndryshime drastike që patjetër komentohen edhe në media. Kur besoni ju se do të normalizohet situata me euron? Ne duhet të shikojmë në dinamik çfarë do ndodhë me këta tre faktorë që qeveria thotë që janë në faktorët kryesorë të forcimit monedës kombëtare, që janë turizmi, si do të eci, remitancat, edhe investimet e huaja direkte. Nga ana tjetër, rritja ekonomike e Shqipërisë është në nivel 3%, duket se do të kemi një rënje të importeve. Le të shikojmë nëse do ketë një fuqi më të madhe të eksporteve, por ata janë të goditur tani, dhe është e vërtet që janë të goditur. Ne kemi kërkuar me kohë që Banka Qendrore të parapri shqetësimeve për kursin e këmbimit, duke bashkunuar më nga afër me eksportuesit shqiptarë, të cilët kanë një kontribut të madh në punësim, po dhe në rritjen ekonomike të vendit. Pra, shpresa vetme që nga turizmi, po edhe turizmi bumin e vetë ka në periudhën e verës, do dhe pak kohë. Kështu që i bie do doj kohë të ndryshojë situata me euron? Janë investimet e huaja direkte, janë të dërgesat që vinë nga emigrantët, janë dhe të ardhur nga turizmi, është edhe bilanci tregtar, si ai rezulton, kërkon më shumë euro apo më pak euro në balancën midis eksporteve dhe importeve. E kuptoj. Faleminderit zoti Malaj për këtë analizë që i bëtë situatës. Faleminderit ju.